Më pak se 8 vite nga themelimi dhe përmes shumë vështirësive, sporti i regbis po përpiqet të lullzoj në vendin ton. Me vetëm dy skuadra ku e mirë filt është vetëm ajo e klubit Tirana, regbia shqiptare do të testoj nivelin këtë të mërkur, përbal Great Britain Pioners, klubit anglez, një shkollës së këti sporti, që u dhe në vende si Shqipëria, ku kjo lojë është ende në hapate sajtë parë. To janë një kolegj, një komptar e kolegjës, po themi të universiteteve angleze, dhe nivelli të tyre shumë i lartë. Për ne nga nga tjetër është një mundësi për të promovuar pak vetën tonë dhe për të ditur paka shumë ku jemi si nivel. E gjithve primtaria zhvillohet në bazë të pasionit të disa sportistëve dhe dëshirës për të patur një risi që vendin nuk e ka njohur ura një herë më parë. Aktualisht kemi arritur dhe në momentin që po kryem një komptare, dhe synimet për më vonë janë kriimi një federatër dhe kriimi ekipeve në qytetet tjera, në mënyrë që të kemi një kampionat komptar të kti sporti. Si gjdo sport tjetër në Shqipëri, besoj, unë të pajën përveç futbolit, për vërshirësit janë të ndaja, sepse gjithë dhe me thënë jemi sportista në vënd dytë, se në vënd parë jemi studenta, ka, kemi njëre si punoj, për shumë unë personalisht kam profesion një njënjër, tjetëri kam mjek, njëri është kam Klubi regbis Tirana dhe Great Britain Rugby League Pioners përplasën në fushë këtë të mërkur në orën 18 në stadiumin e Kamzës.